Një situatë rënduar shëndetësore e Besime Mallkuçit, nënës e kryesekretares gjyqësore në Krujë, Emanuela Mallkuçi, ka zbuluar përfshirjen e doktorit Edvin Prifti në korrupsionin sipas SPAK. Janë këto përgjimet e SPAK dhe momenti kur nëna e kryesekretares dhe spitalin pas një ndërhyrje kirurgjikale, ndërsa kartela ka patur shënimin urgent dhe është ndjekur nga doktorit Prifti. Kur SPAK ka trokitur në zyrën e doktorit për të sekuestruar kartelen e Besnike Mallkuçit, doktori ka kërkuar infermierin për takim për t'i thënë të flasë me Manuelën. Në pak minuta diferencë rezulton se infermierja trëndafile Frangu telefonon kryesekretaren duke i thënë se ka ardhur SPAK. Pasi e mëson këtë gjë, Manuela dhe trëndafile Faku vendosin të mos tregojnë asgjë, ndërsa biseduesit po ashtu përmendin gjatë komunikimit se doktori kishte shumë para. Emri Edvin Prifti doli nga përgjimet që po kryeshin në gjykatën e Krujës, operacion që u finalizua dje me arrestimin e 13 personave, mes tyre dhe gjyqtarja Enkeleida Hoxha. Mjeku Prifti mori rishfet nga kryesekretaria Gjykatës së Krujës, Manuela Mallkuçi, për t'i operuar nënën. Gjatë kontrollit ati u gjetun 250.000 euro dhe 16 milion lek cash në zyrë e shtëpi.